A dani me jo ndihmu diçka? Urna? Se keni ka drejtet. Po pse? A hyne jo me atletë më rëna? Po. Po. O evropian, o evropian. Cila është ushqimi tradicional i kësaj zone? Zonës tonë. Po. Një ushqim shumë i veçantë i zonës tonë është misniku. Misniku. Misnik, kur mytet deri, po. Gjaku, me të mrendshmet e tij, piqet, por e veçanta asaj është se bëhet me sheqer. Ua. Mishi me sheqer është tradicionale e jona. Ah, edhe për peç. Atëherë, për amelcin karakteristika është për peçi që bëhet me kur lopa pjell, po. Qumshti i parë që na qujmë po. Kulloshtër, e hollojmë dhe e pjekim. Po. Por që zëvendësohet në momentin kur s'kena kulloshtrin me shumë vezë, me një lugë miell dhe është amelcina më e veçantë. Ua. Shumë e pas ke kuzhinën interesant. Interesante, dvarfe ne kena, në kresin me treva tjera, po i kena po kryesore është unike. Po, unike e kena. Se në familjen teme gatuin meshkujt. A po? Kena tradit, nuk gatuin ras. Ue, që dhe një fakt interesant. Polenta... Zadrima pas ka fakte oh. Shumë interesante. Se nejna njerës shumë but. Aha. Shumë, për shumë mund të tojnë, janë njerës pa kulturume, janë njerës pa dalën, ama ju kam thani që në herë kur vjen dyqanin tonë. Si mundim me na thamë ne pa kulturum në momentin që para shumë, para disa shekuj ishtë pakten, ashtë shtru sofra me mules dhe ahu pecet në sofrë. Dhe ndërko që shumë treva tjera kanë pjetë në firin, shtru në dhomë, ne kina pa ba dy shekët me, me të zgja, me lesh, dhe sepse si janë kenë po, po, po. Të materialet e buta dhe kanë ba dy shekët, kanë putë bykuna materialet dhe kanë pjetë. Dhe miku t'i kina shtru qarqaf t'kuq. T'kuq? T'kuq. Se? Ani me zadrima e pa... Sepse me i kina qarqaf. Po ama për miku n'kina rujt qarqafin ma t'mirë. Që t'ju ndimoj? Jo, tavolinën... Që kësho? Si tonën e paskin. Që që në ngusht për gota. Po, bën. Bën. Ja, rakia pak e ron. Ven ose bir. A, hajtë ven. Ven, shumë bukur. E kena pikën e takimit. Inshallah gjithmonë kish pika me sjell harre, edhe keni për çka më mbledh. A te gëzuar për mirë se erdh. Mirë se u gjatëm. Faleminderit të njerë. Jo, për i zotë i mërë e mirë. Faleminderit. Ju lumë shumë durët. Shumë, shumë të mira, kukam. Gëzuar. Gëzuar. Apo horrohon gjerës do. Cëli është ushqimi preferum që e bën bashkëshortja? Bashkëshortja bën nomin me mish. Në fshat, mu më doket gjëna nëse përdoren ushqime dëblejme. Krem. Krem.